Shenjtorët e Shqipërisë, një podcast në Shqip, ku do të njohim kush janë shenjtorët e ditëve të mëvonshme në Shqipëri e kudo në botë. Në këtë podcast do të kemi bashkë bisedime me të ftuar, ku do t'i përgjigjemi pyetjes: çfarë do të thotë për ty të jesh një shenjtor i ditëve të mëvonshme? Unë jam Gjoni Myrtaj. Dhe unë jam Enida Rama Alushaj. Mirë se erdhët. Le të fillojmë. Përshëndetje miq të dashur, mirë se keni ardhur në podcastin Shenjtorët e Shqipërisë, një podcast në Shqip ku do të njohim kush janë shenjtorët e ditëve të mëvonshme në Shqipëri e kudo në botë. Ky është episodi jon i 53. Unë jam drejtuesi i këtij emisioni Gjoni Myrtaj dhe jam këtu së bashku me bashkëdrejtuesen Enida Ramalushaj. Përshëndetje Enida. Përshëndetje Gjoni, përshëndetje dashur miq që jeni në një tjetër episod. Ne duam t'ju falenderojmë që si gjithmonë ju na ndiqni dhe keni bërë subscribe dhe vazhdoni të shohini videot tona dhe ju lutem shumë ftoni edhe miqtë tuaj që ta bëjnë edhe të shikojnë sa më shumë episode që do vazhdojnë të jepen. Patjetër, ne duam të theksojmë që të gjithë jeni të ftuar nëse ju doni të vini këtu në podcastin tonë të ndani historinë tuaj, dëshminë tuaj, rrugtimin e besimit. Ne mezi po presim të dëgjojmë kush jeni ju edhe historinë tuaj ta ndani me ne. Kështu që pa humbur kohën, unë jam shumë emocionuar, dua të di kush është i ftuari jon i radhës. Mund të na bësh prezantimin, Enida? Patjetër, i ftuari jon i radhës është Elvis Lulo. Ai ka lindur dhe është rritur në Tiranë. Elvisi është bashkuar kishës në vitin 2006 dhe ka shërbyer një mision me kohë plot në Milano në Itali dhe që për vitin 2015 jeton në SBA. Elvisi është i pasionuar pas futbollit. Ai thotë se gjatë gjithë jetës së tij ai është bekuar në shumë mënyra, por bekimi më i madh për të, edhe për cilin është më mirënjohës, është familja e tij, bashkëshortja dhe djali i tij. Elvis, mirë se na erdhe. Si u gjeta? Edhe është një kësajsitje këtu me ju dhe të ndajmë eksperiencat së bashku. Patjetër. Është kënaqësi për ne të kemi një shenjtor tjetër nga Shqipëria që jeton tani në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po tani do të kthejmë pas në kohë Elvis, do kthehemi aty ku ka filluar gjithçka, fëmijëria, vendlindja. Dhe doja të dija nga fjalët e tua, sepse kemi dëgjuar këtë nga të ftuar të ndryshëm, si ka qenë fëmijëria jote në qytetin e Tiranës, dhe a ka ndonjë gjë që të mbahet mend nga fëmijëria jote? Po, tash fëmijë, realisht fëmia ime ka qenë një fëmijë e lumtur, besoj. Normalisht vjen nga një familje normale shqiptare që nuk ishte shumë të ardhura. Domethënë, nga aspekti mund të konsiderohesh një familje e varfër, por nuk është se na mungonte gjë, sidomos dashuria e prindërve. Ne jemi rritur me kushte minimale, por që realisht kur e mendojnë të kaluarën, them prindërit tonë kanë bërë shumë sakrifica që na kanë rritur, por nuk na kanë lënë gjumangut me ato rrethana që kishin ato, domethënë. Po, është vërtet situatat në atë kohë nuk ishin shumë, si thua, të mira, kishte shumë sfida të ndryshme, sidomos sfida ekonomike, domethënë, por ti e the shumë bukur që gjithsesi jeta vazhdoi edhe ne ishim, si thua, të lumtur në botën tonë, pavarësisht të ardhurave të gjitha tjera. Doja të pyesja tani, Elvis, ti si fëmijë si ke qenë, a ke qenë rebel apo i urtë, pse mendon se isha ashtu? Po, mendoj se kam qenë fëmijë i qetë, me sa mbaj veten unë mbaj për qetë, por jo, realisht unë me mend që se parë sa me mend, domethënë nga kopshti e këtej, kam qenë i urtë në përgjithësi, por një bashkësim që kisha me mamën time po thoshte që se po flisim për çunin tim që është çik më shumë aktiv se ç'duhet, edhe po thoshte, "Oh, dhe ti kështu ke qenë." Edhe tash unë se më mend se në atë moshë, por me sa duhet kam pasur ato të mijat. Po krahasisht me sa më mend për çun të qetë. Po. Sa mirë. Edhe besoj tani që je edhe prind vetë, domethënë ti e kupton se fëmijërit ndryshojnë nga situata ndryshme. Çfarë do t'i thoje fëmijës tënde nga eksperjenca që ti kishe si fëmijë duke u rritur? Edhe tash fëmijë, siç e theti, fëmijët kanë qenë çik të ndryshme. Fëmijëria ime realisht ka qenë ne kemi pasur shumë shokë e shoqe në pallat ose në lagje, kur dilnim, luanim, në mos me top,
kur s'kishim top merrnim një shishe bosh e lunim me shishe për dëm si top që Ronaldo dhe Messi do të kishin zili, po realisht kishim një fëmijë të lumtur, edhe fëmijë tashi që e shoh me djalin tim, ai 3 vjeç edhe do jo iPadin, jo celularin, jo edhe besoj se ky është brezi i këtyre kohërave, edhe por normalisht atë unë e sfidoj djalin tim që dalë sa më shumë jashtë, që të shpenzojmë kohë jashtë, ndoshta nuk ka aq shumë shoqëri sa që kisha unë në moshën e tij, po paktën të harxoj më shumë kohë jashtë se sa brenda. Po shumë e vërtet, të njëjtën gjë, pata një shëpitje me familjen time, dhe të njëjtën gjë po mendoj edhe unë që kjo koha jashtë natyrë sa domosdoshme është, po për fat keq është shumë pak. Elvis, doja që të kalojmë një temë tjetër tani, doja që të na tregoje pak si e njohur me kishën. Kur dëgjove për të parë për kishën? Po, tash për kish, të themi, domethënë konvertimi në kish, hera parë që unë isha 19 vjeç në atë kohë, 18 për 19, po realisht kur mendoj mbrapa dhe ndoshta kur kam bërë të bisedën në kish edhe këtu më që flas për besoj se konvertimi im ka filluar me kohë, para se të takoja misionarët, sepse unë po kam lidhur në një familje muslimane, me tradita muslimane, por që prindët e mi mbas, domethënë nuk është se i ndiqnin shumë të traditat. I kishim këto, edhe unë isha e lirë që të bëja atë që ka ndjeja. E në moshë 12 vjeçare unë bashkova me një kish protestante në atë kohë, sa ishin hapur këto realisht. Më men për një kishëlindje kam shkuar ato për të parë, edhe më pas ngela aty në kuptimin që vazhdoja të shkoja diel pas diel edhe sepse nuk ishte më, domethënë, krishtlindje. Edhe aty filloi konvertimi im në krishtërimin, edhe më pas kur arrita në moshën 18, aty pas kuptova se çfarë gjëra mungonin, domethënë kisha qëndronte, besimi qëndronte, po ishin ca gjëra tjera që më mungonin edhe duke u njohur pastaj më vonë me anë të shoqërinë e përbashkët, u njohëm me anëtarët e Degës Tret, edhe më pas njohëm misionarët. Edhe që aty nisi konvertimi im drejt të bëhet një shenjtore ditë e vonshme. Mirë, po mendoj, kur ti the ca gjëra, më bërë përshtypje fakti që ti the ca gjëra që nuk mjaftonin ndoshta për ty ndjes. Çfarë ishte diçka që të ofroi kisha aty në atë kohë dhe ti si djalë i ri kishe nevojë dhe bëre që të kuptoje që pagëzimi ishte hapi dur për ty. Çfarë ishte ajo drita që gjeta aty? Në fakt, ishte kur takoja misionarët, edhe pse se ata predikonin, më dukeshin dhjetë atë fjalë që predikonin, po ata më ftuan që të lutesha Zotit për të ditur nëse kjo ishte ajo kisha e dur. Normalisht shoqëria që fillova të zënë kish ishte një shtesë më shumë për të parë standardet që ata mbanin, sepse normalisht ne jemi një shembull për të tjerët, edhe është tjetër kur shfaqesh të dielën, edhe tjetër kur shfaqesh të hënën. Edhe këta që shikojnë këtu që njësoj si dielën të hënë. Edhe shtysa për të lutur, për të pasur që është kjo rregulli, është kjo kisha e drejtë që vinte nëpërmjet autoritetit caktuar, apo ishte një kishë tjetër që dikush tjetër kishte hapur dhe po bënte atë propagandën e vet. Edhe mbasi u lutëm me misionarët, unë nuk është kam qenë nga ato, që kam bërë dhe misionin vet, po nuk si kërkues, nuk kam qenë kërkues që i bindesh edhe më me një herë. Kam qenë një që bëja pyetje, jo, po kjo nuk shkon, po pse, po jo, e më pas, domethënë mas shumë lutjesh, arrita dhe unë në përfundimin që po, kjo është rruga ime. Edhe pyetjet janë një gjë shumë e mirë, se po mos kishim pyetje nuk do mund të zbulonim, ose edhe rivendosja e kishës mendoj nuk do ishte bërë nëse Joseph Smithi nuk do pyeste Perëndin për kishën. Na trego pak edhe për pagëzimin, si ishte dita kur pagëzova, e mban mend, si e kujton pagëzimin tënd? Po, tash ne pagëzimi im u bën dekën e dytë, tani s'besoj se quhet më deka e dytë, por në dekën e dytë në Tërëgën Shqipëria, aty ishte
erdhën gjithë anëtarët e degës tretë, edhe përveç se erdhën dhe familjarët e mi. Normalisht nga janë nuk e prisja, siç mendoja që at, edhe mund vinin, mund mos vinin, po erdhën gjithë familjarët, kishte një prezencë e madhe njerëzish, isha emocionuar normalisht se unë nuk isha mësuar se do të jepja një kështu fjalim përpara njerëzve dhe unë isha mësuar të bëja kështu fjalim, siç e përmend, ishte një djalë i urtë i qetë. Edhe realisht ishte shumë emocionuese, por atë gjitha të emocionet në momentin që u futëm në ujë, që u bë pagëzimi, pagëzimi për ato që u bën nga, nuk e di, pse se mbani me pesin, edhe pagëzimi ishte pesi që e bërje pagëzimin, masi asaj diçka çdo gjë iku, u lehtësua, domethënë. Edhe ishte një emocion që ndoshta është vështirë për të përshkruar me fjalë, po ishte një emocion që mban mend sot e kësaj dite që po sa gati 20 vjet. Edhe me sa na kanë thënë, domethënë bashkimi jot në Kish ka prur bekime të shumta. Një nga ato bekime është që si një pioner i ri ti në Kish, ti ke vazhduar që të ftosh të tjerët që të bashkohen gjithashtu, edhe ke patur mundësinë që të ftosh dhe disa të rinj të tjerë në Kish. Sa lehtë ishte, domethënë, ta bëje ti këtë, edhe au përshtatet ti me lagjen ku ti ndodheshe si një antar i ri? Po, ndoshta unë kam pas fatin që rinia në Kish në atë moment ishte e fortë. Kam pas fatin që kishte shumë të rinj, edhe me ato të rinj më ndihmuan mua që sepse sa del nga ora e pagëzimit i akoma i ri, mund të kesh atë dëshirën e frymën, por nuk i di e gjërat edhe sulmet janë më të mëdha në ato moment, po besoj se ishte ajo rinia që më ndihmoi mua të qëndroja më fort. Edhe pa aktivitetet e ndryshme, për shembull si mos të shihim dhe kjo foto, janë gjithë rinia e degës tretë, edhe ndoshta ajo kisha atje nuk ishte një kishë e madhe siç mund të ishte të kishët e bukura katolike ose kështu, ai thjesht ishte një shtëpi me qira, por për ne ishte kisha ku mblidhesh me, siç thuhet në shkrimet, kishën e bën njerëzit, nuk se e bën vendi. E njerëzit e bëjnë vendi, kur vjen fjala. Edhe ishte ajo shoqëria që ne mblidheshim vetëm të dielën, po edhe gjatë javës kur takoheshim, edhe kur ishin sfida të vështira ose momente dyshimi, ishin ata njerëz që më mbajtën mua, domethënë, fort aty në besim. Po, shumë e vërtet. Më kujtohet domethënë një thënie që ka thënë një apostull që ne jemi kisha e përditshme, jo kisha e të dielës. Domethënë edhe pse shkojmë në kishë çdo të diel, domethënë një herë në javë, duhet që ta kemi kishën si thua prezente në jetën tonë. Dhe sidomos në Shqipëri, siç ne e dimë, domethënë kishat tona përdoren gjatë gjithë javës. Që është një gjë shumë e bukur të drejtën. Për shembull, të hënave bëhet mbrëmja familjare, të mërkurave bëhet instituti, të martave bëhen mbledhje me të rinjt, edhe ndonjë aktivitet tjetër në fundjavë, kështu që është gjë shumë e bukur, patjetër. Unë doja të pyesja, jam shumë kurioz sepse siç e the vetë kishe një grup të rinjsh aty, a pranon ti me këtë thënien që shoqëria vërtet të ndihmon që ti të qëndrosh i fortë në besim edhe në Kish? Po, unë besoj se jam shembulli i vërtetë i kësaj, sepse unë normalisht jam personi i vetmi i familjes time i konvertuar në Kish, duke pas normalisht edhe Kisha, siç e dini ju në Tiranë, nuk është aq e fortë, ka një kunj, po në atë kohë ishte akoma dhe më pak e fortë, edhe normalisht detyrimisht më shifja shoqërinë të dielën, po kur shkoja në shkollë ditë të tjera ishte një tjetër grup njerëzish që kishte një frym tjetër, një standard tjetër. Edhe besoj se edhe thjesht unë e them që Kisha ka shpëtuar jetën në kuptimin që me shoqërinë e lagjes të pallatit që unë isha, shumica e tyre shokë që kisha krijuar që fëmijëri, sot e kësaj dite ata njerëz kanë marrë ca rrugë jo fort mira, ata që kisha unë në lagje, që nuk ishin të Kishës. Edhe ca nga ata nuk janë midis nesh, kështu që Kisha realisht mund të ka shpëtuar jetën, por shoqëria aty më ka mbajtur të fortë në besim, edhe të fortë dhe ashtu momente dyshimi që kur mendoj është kjo apo jo rruga drejt përsëri.
Është shumë e vërtetë, të ndihmon apo jo, që ti jesh i fortë në besim, të jep edhe një përkraje, sepse duke parë të tjerë rreth teje që besojnë në të njëjtën besim si ty, të forcon shumë në dëshminë tënde. A ka ndonjë gjë që ndoshta të mban mend, ndonjë aktivitet, ndonjë gjë të veçantë që ju bënit aty në lagje si të rinj? Po, po si që përmendet instituti ishte një temë kryesore se ndoshta instituti mblidhte gjithë të rinjtë të kishës. Ndoshta te lagja kishte disa, po pastaj kishte të rinj te deka 2, te deka 4, deka parë. Ishin gjithë ato të rinj që mblidheshin në një vend, edhe aty takoheshim të gjithë. Kishte një gjë interesante gjithmonë ishte që bëhesh instituti, mas institutit shkoni për krepa te Petronini në Tiranë, domethënë ato që edhe besoj se janë akoma aty krepat kur vizitova Shqipërinë në fundit, por ishte diçka pozitive që mblidheshim edhe diskutonim edhe që shoqëronim njëri tjetrin edhe ishte gjithmonë një kënaqësi. Edhe aktivitetet të ndryshme ka qenë gjithmonë duke qenë unë isha edhe pjesë edhe e të rinjve, do të thënë si tani të rinj të beqarë, si ishte në atë kohë që ishin të rinj, edhe gjithmonë kryeshin aktivitetet, sidomos një herë në muaj, diçka një aktivitet të ndryshëm me të rinj të ndryshëm edhe mblidheshim aty dhe kaloshim gjithmonë kohë të bukur. Sa gjëra të mira, domethënë që ti akoma i mban mend këto eksperienca, momentet bukura, edhe tani, edhe është një gjë shumë shumë e bukur. Faleminderit që ndave këto me ne. Unë doja të pyesja tani se normalisht me antarësinë në Kishën e Jezu Krishtit, të shenjtorëve të ditëve të mëvonshme, vjen edhe përgjegjësia që ne të shërbejmë në thirrje të ndryshme. A të mbahet mend ndonjë thirrje e veçantë që ti ke bërë dhe çfarë ke mësuar ti prej shërbimit? Një thirrje e veçantë që ishte ndryshe ishte më vjen do të thënë FY-ja flisim shqip tash po nuk edhe ky ishte një thirrje e veçantë sepse ishte konferenca e parë që bëhej, unë sa isha kthyer nga misioni atë kohë, edhe presidenti i misionit më thiri për pikërisht për këtë, sa do bëjmë diçka ndryshe, edhe ta kemi ngarkuar ty, unë isha si koordinatori. Normalisht edhe koordinatori tjetër ishte Ariona Koçillari, edhe në atë kohë se tani kam bjemër tjetër se edhe realisht me Arionën arritëm të krijoni një skuadër, një skuadër që të mund t'i mbonte të rinjt, edhe mbaj mend që ne shkon për një trajnim në Gjermani pikërisht për këtë arsye edhe fryma e shenjtë që ndihem gjatë këtij aktiviteti një javë, donim aq shumë që të përcjellim atje, edhe ishte një moment shumë frymëzues, shumë të rinj morën pjesë, edhe ndoshta se ditët e para ishte gjithmonë kaos, s'dinim ku të shkonim, lëviznim, klasat bëheshin, po prapë që shumë të rinj vërdall edhe është vërtet ti mbash në kontroll gjithë ato të rinj. Kur vinte dita e tretë deri në ditën e fundit, të gjithë ishin të miqësor me njëri tjetrin, ndanin shkrimet e shenjta, edhe nuk kishte s'kishte nevojë fare të kontrolloje, edhe çdo kush, sidomos ditët e fundit, po ndante dëshminë e tyre, edhe ishin emocione shumë të forta, edhe do doja që atë të përsëri, Edhe duke folur për FSE-n, unë mbaj mend Elvisi ti ke qenë këshilltari im në vitin 2013 nga aty të një, edhe ishte vërtet shumë përvojë e bukur edhe faleminderit që je angazhuar me këto gjëra kaq të mira, se kur e mendoj edhe ti ke një pjesë, unë në atë kohë kam qenë pak gëzuar, kur e mendoj edhe ty të dedikohem një pjesë të konvertimit, i kështu faleminderit. Doja tani që të flisnim pak për misionin. Ti fole që para FSY-s ti ishe kthyer në mision, na trego pak, ke shërbyer në Milano. Si ishte ai momenti kur hape letrën e misionit? Edhe misioni është shumë, unë do të thënë nuk pata të më thënë që pati mision shumë të lehtë, ndoshta si këto të Amerikës Latine. Por kur siç e përmendë ti, sikur vetëm si thot në shkrim, sikur vetëm një shpirt ishte kthyer nga një aktivitet që bëm, edhe ti je akoma këtu midis nesh, vazhdon të rritesh në kishë, të ndihmosh të tjerët, kështu që misioni një ta gjë ishte një mision i vështirë, por realisht kur e kam hapur letrën në atë kohë, nuk kishte disa misionar shqiptar, nuk se s'kishte,
por ata misionar që ishin o po shërbenin në Shqipëri ose në Angli. Ë, Edhe ndonjë mund të ishte çuar në Salt Lake City, por ishin me numra, si do shumë numra me kishte të dorës misionar në atë kohë. Kur e hapa unë shoh aty Itali Milano, edhe ishte moment kur kam shkuar në tegën e parë, në atë ndërtesën atje, dhe ishte presidenti i misionit, kishin zyrët e misionit, edhe edhe më dhan letrën, e than, merrte letrën, shko hapen shtëpi. E thash unë, më mirë të hap këtu me ju se sa në shtëpi, besoj se njëri do kuptoj për çfarë bëhet llaf. Edhe realisht kam hap aty në moment me presidentin e misionit, e misionarët që ishin aty, edhe kur e pam atë ishte kështu, u gëzova në kuptimin që unë e dija italishten, se normalisht me këto kanalit italiani jemi rritur, duke parë Gokun, po ishte edhe një tjetër bekim që nuk do shkoja shumë larg, domethënë Italia aty ishte kultura, mund të ishte edhe njëjtë që mund ta dje si ta ushtroja ungjillin. Edhe kur e tregova familjes, edhe ata u gëzuan nga jam, po nga ana tjetër si ishim mësuar që djali i tyre tikte për kohë gjatë, domethënë. Po ishte gëzim edhe hindërim njëkohësisht për ata. Një eksperiencë e re. Faktikisht ajo që po mendoja tani, nuk e di si ka qenë për ty kur ke marrë lajmin që do ndërtohet një tempull në Milano, si ka qenë, si e ndjer ti kur ke marrë vesh që në vendin që ke shërbyer mision do ketë të bekim kaq të madh që të ketë një shtëpi të Perëndis. Çfarë do të thotë për ty kjo? Jo, është pa besueshme. Në fakt, kur u bë lajmërimi shumë kohë përpara, do të thënë ti e mendon te ajo tempo Milan një tulla kam vendosur unë. Edhe ishte diçka, do të thënë që të prekse, po edhe më kur u bë tempulli për Romën, unë isha në mision atë kohë, edhe gjithë thonë që shiko, tempulli i Romës përfshin gjithë Italinë, edhe normalisht ju keni ndikuar. Por nga ana tjetër shpresojmë që ky tempull të ecë çik më shpejt se sa i Romës, se më mend unë isha në mision para misionin, era në Amerikë dhe tempulli akoma s'ishte ndërtuar. Por gjithë ishte, si ta them, ishte një kështu ndjenjë që të ngri nga vendi, thotë. E shikon ata të puna. Po ndjen krenarie që ka shërbyer në atë vend edhe kemi ndihmuar në atë. Po, është vërtet bekim shumë i madh. Edhe më pëlqeu ky krahasimi që bëre që se ke vënë një tullë dhe mendoj se e ke bërë vërtet atje. Me siguri si t'ja mund tani që ti ke vënë një tullë në zemrën time me shërbesën tënde si koordinator në FSY dhe këshilltar. Mendoj që aty do ketë edhe nga ato njerëzit që ti ke mësuar në mision. Do doja tani që të na tregoje një mësim që ti ke marrë nga shokët e tu të misionit. Çfarë të ka ngelur në mendje? Besoj se ajo që më ka realisht mendje është që shokët e misionit, kjo që mos gjykimi i tjetrit, ndoshta ne kemi shumë të theksuar që ta shohim dikush nga jashtë ose nga historia, sepse si thash, unë vija nga një vend i varfër normalisht, edhe unë isha i ri në Kish, një vit e ca Kish, një vit e gjysmë dhe unë isha në mision, në kohë që këta misionarët e tjerë vinë nga Amerika, po ishin të rritur në Kish. Edhe po sido që vetë nuk, do të thënë, më lenin mua që të bëja unë pjesën time në biseda me njerëzit, në mësime me kërkuesit e tyre, edhe ishte diçka ndryshe, sepse mund të thjesht mund të thonë shiko se ti nuk di, ose ti kështu lesa e bëj una dhe thjesht ri aty. Gjë që më ndodh. Unë e shifja kurse më në Itali në fillimet e kur bëja ato si quhet propagandën e kishës, por realisht kur shkoja dhe kapja njerëz në rrugë, se në termin dukesh i keq, por kur ndaloja njerëzit në rrugë, ata gjithë sa merrnin vesh që unë isha shqiptar, ktheheshin nga ana tjetër, domethënë, ose ktheheshin nga kolegu amerikan. Edhe kjo ishte një, normalisht u mësohesh me farkohet dhe ti si ta anashkalosh, por nuk e pash asnjëherë këtë te kolegët e mi ose te misionarët që ishin gjithmonë të dashur edhe të ndihmonin që të shtynin përpara, jo që të të linin mbrapa, domethënë.
Është shumë e bukur kjo dashuria e ungjillit që kanë misionarët, sidomos. Do doja pyetja ime e fundit për misionin tënd është, do doja që na ndaj një moment nga misioni kur ke ndier dorën e Zotit dhe Zoti ka bekuar nevojat e tua si misionar. Pse se përmenda misionin itali nuk ishte i lehtë. Të Në fakt, gjatë gjithë kohës misionit i shef ato në dorën e Zotit në ca gjëra që ndoshta nuk i vëre re më përpara, por dita e misionarit tipike kur s'kishim, ne fillonim me trokitjet der në der, edhe fillon ishte pallati 10 katësh, merreshim pallati me radhë, edhe merreshe pallati derisa një ditë dikush na hapi derën, edhe na ftoi brenda që diskutonin për ungjillin. Ma e mend që në atë moment ishte shumë befastuar se kur mësohesh me jo, dhe dikush thot po, edhe një moment shtangesh të prisa s'kam arritur në këtë pikë. Ç'a bëhet tash? Ç'a do të bëjmë? Edhe edhe ky personi më pas mori mësimet edhe ai vetë nuk u pakzua, por djali i tij. Djali i tij u pakzua në kishë edhe besoj se është aktiv sot kësaj dite me komunikimet në mediat sociale që kemi. Ajo ishte një nga bekimet më të mëdha që masi ti bën punën tënde, tregon besimin tënd, atëre frytet vijnë më vonë. Jo kur e do ti, po kur e shef Zoti të rësyeshme. Po, unë të falenderoj shumë që ke shërbyer një mision, sepse nuk është e lehtë, siç e the edhe vet. Vjen me shumë sakrifica, me shumë sfida, dhe ti e bekuar që ke shërbyer në një shtet kaq të bukur sa Italia, shteti jon fshinj, edhe ka qenë një eksperiencë e bukur për ty, besoj. Po tani pas misionit, a mendon që të ka ndikuar në jetën tënde, sepse të gjithë thonë misioni janë 2 vitet më të bukura të jetës, po pastaj çfarë ndodh pas asaj? Po, fakt misioni realisht më ka forcuar shpirtërisht në besimin tim, me njohuri më të madhe të asaj që dia dhe edhe kjo njohuria, domethënë, krijohet duke kaluar disa sfida, duke kaluar edhe rritet ky besimi dhe besimi kalohet në një formë që nuk është thjesht beson diçka që nuk është atje, po ti e di që është atje, thjesht nuk e shikon dhe nuk e provon dot. Po brenda teje ti e di. Edhe nga ana personale gjithashtu ka rritur duke rritur atë vetbesimin, duke rritur atë që shikon se mund të bëj këto gjëra, sepse thjesht dita jonë nuk kalonte thjesht duke mësuar njerëz, dita jonë kalonte edhe për të gjetur njerëz për të mësuar, dhe ai ishte pjesa më e vështirë që edhe sigurisht që përveç ti kishe gjëra për të bërë si një person i rritur, që normalisht unë vija nga një familje tradicionale shqiptare, ku kuzhina nuk ishte lejuar të futesh. Edhe duhet të mësoja shumë gjëra të tjera, dhe kur ktheu nga misioni, mama ime shikonte që unë bëja ato dhe thoshte, "Ua, si ka mundësi që djali to gjë ndoshta mund duken atike tani në këtë kohë, po në atë kohë ai ishte sistemi i tillë." Si thash, ka rritur shpirtërisht, po edhe në mënyrë personale dhe në mënyrë fizike. Ndoshta edhe mendore nuk që më bëri të jem dikush më shumë që shikoj se mund t'ja dal. Shumë bukur, fjalë shumë të bukura këto. Edhe me këtë doja të ftoja në fakt, nëse ke ndonjë thirrje për gjithë ata që janë të interesuar ose janë duke përgatitur për shkuar në mision, sepse ne inkurajojmë normalisht që të shërbejnë një mision, sepse është një eksperiencë fantastike, një eksperiencë që jo vetëm bekon ata që shërbejnë, por edhe ata që i shërbejmë, njerëzit që ne i sjellin te ungjilli apo që i mësojmë për kishën e rivendosur. Çfarë mund t'i thoshje ti me fjalët e tua? Edhe për të shtuar më shumë, të më thënë, po jo vetëm besoj se dhe familja ime është bekuar nga ungjilli im. Do të thënë, unë u bekova, njerëzit që unë kam shërbyer patë mundësinë që të njihnin Perëndin edhe të bekoshin e tyre, po edhe familja ime që ishte në Tiranë ka pasur bekimet e veta gjatë asaj kohe edhe më pas.
Gjë që në atë moment nuk e mendoja shumë, për më vonë, mas i kam folur me prindrit e me të gjitha, atëherë kuptoj që bekimet kanë qenë jo vetëm të mia, jo vetëm njerëzve, por edhe familjes time. Është bekim gjithëpërfshirës misionin besoj unë. Elvis, do doja që të flisnim pak tani për shkollën e për profesionin. Ti ke bërë shkollën e lartë për ekonomik apo jo, për biznes në Tiranë, po tani e duke vazhduar edhe mos gaboj masterin në Massachusetts. Si të duket ky ndryshimi midis shkollave, sistemi arsimor i shkollave në Shqipëri në krahasim me ato në Amerikë? Që ndryshe se sistemi arsimor në Shqipëri është me shumë memorizime, edhe është çik sistem i vështirë në kuptimin që do t'i dish gjërat eksakte. Në sistemin në Amerikë është mund të menduar në mënyrë kritike, por nga një anë të menduar në kritike kurse ke bazën nuk të ndihmon shumë. Që ndoshta një kombinimi të dyre ishte më mirë, po është dukur mua më i lek sistemi në Amerikë sepse vija nga një sistem që i kisha mësuar gjërat, po edhe e kisha më të vështirë. Unë mbarova shkollën, po jo se u diplomova në Tiranë, të flasim të me atë që është realiteti, për arsye migracioni. E mu desh ta filloja shkollën nga e para këtu në Amerikë, sepse ato nuk njiheshin. Edhe pata mundësinë domethënë me anë të programit të BOUI toho, pata mundësinë të bëja shkollën atje që kishte kosto shumë të lirë se sa kostot e tjera që janë këtu. Edhe ajo më dha mundësinë që unë ndërkohë që të punoja, ndërkohë si duke qenë se isha një emigrant i ri, duhet punohesh të mbaja veten, ndërkohë që edhe shkolla duhet bërë se realisht kur shkon në migracion nuk të njeh njëri dhe do të krijosh atë historinë tënde, do të krijosh atë brandin tënd. Pata mund mbasi edhe një shtys e madhe të them për shkollën, ka qenë dura ime. Onela ka shtyrë shumë se unë do bësha atë 3 vjeçarin, sistemin atë 2-3 vjeçarin edhe do leja me aq që gjas me kam bërë një shkollë në Amerikë, po ajo më shtyu që të mbaroj bachelorin, edhe normalisht bachelorin mori ca kohë sepse mund bëja 2-3 klasa për shkollë ekonomike, po edhe për kohë nuk kisha edhe kohë. Ne që unë mësinte mbi laptop mësinte gjumi se mëra punë vjen. Por edhe mbasi mbarova bachelorin, kaluan disa vite dhe përgjithësisht e gruaja ime që më shtyu që të bëj edhe masterin. Edhe tani po bëj master për business administration, BA. Edhe këtu në Massachusetts. Normalisht edhe kur kam mundësi ta bëj masterin sa shiri ta bëj sa shiri. Kur je me fëmijë, shkolla shumë e vështirë. Thirr për gjithë kjo. Të kuptoj shumë mirë, po më vjen për çesh kur të më zinte gjumin te laptopi, kush e di sa herë më ka zënë gjumi. Ndoshta jo në laptop, po pa ardhur akoma te kompjuteri. Po realisht Elvis të përgozoj shumë që po i bën këto sakrifica dhe e ke vazhduar shkollën, po pyetja ime tani është, a beson ti Elvis se shkolla e lartë është domosdoshme duke qenë se ke kaluar si thua në 3 sisteme të ndryshme të fakultetit apo të arsimit, edhe për shembull nëse një ditë djali jot do vinte të thoshte që babi kam zgjedhur një profesion, kam një rrugë biznesi, diçka tjetër edhe nuk dua që ta bëj shkollën e lartë. Si do ishte për ty ky lajm, do ta mbështesje apo do i thoshe që jo, është e domosdoshme shkolla e lartë, bëu si babi? Realisht mendoj të mbështesja birin tim, por kur isha unë i vogël, prindërit thoshin ti ke vetëm një detyrë, të mësosh. Normalisht s'ke për të shkull punuar, s'ke për kështu do punoj mirë, po ti ke detyrë të mësosh. Edhe se nëse djalë ka gjetur një biznesi sot e kësaj dite, sidomos këtu në Amerikë, ka shumë mënyrë për të bërë të ardhura, me anë të YouTube-it, me anë të mediave sociale, me anë të shumë mënyra të tjera. Shumë të rinj bëjnë ndoshta më shumë të ardhur se sa unë që punoj nga mëngjesi në darkë, por unë do shtyja që si djalin tim që edhe të bënte një shkollë.
sepse fundi fundit të duhet një plan B, që nëse ky biznesi nuk të shkon, po edhe nëse biznesi jote të ecën, të duhet të dish ta menaxhosh atë biznes, të ditë të dish shumë gjëra që jeta nuk të mëson ai shumë sa do të mësosh bazat. Edhe realisht, do të thënë për të hapur një biznes, ndoshta do të duhen ca të ardhura që do t'i marrësh duke punuar, duke pasur një shkollë që një punë më të mirë, edhe gjërat rrjedhin rrëmisht. Kështu që realisht do shtyhesh që të bënte të paktën një shkollë të lartë. Domethënë, ndoshta jo kështu doktoratura që gjërash. Ja, është shumë e mirë kjo, po unë edhe pse jam duke vazhduar shkollën, gjithsesi mendoj që jo, duke parë sidomos Shqipëri, Elvis, kam parë që shkolla e lartë nuk është për çdo, edhe ndonjëherë njerëzit kanë talente të ndryshme dhe prirje të ndryshme, edhe nëse dikush ka prirje për biznes apo një talent tjetër, mendoj që ne si shqiptar duke filluar nga unë, po të gjithë, sidomos brezat më prindit tanë apo më tej, ndoshta do t'i them pak këto barierat që jo të shkojnë direkt nga gjimnazi në shkollë të lartë, po ndoshta mund të fillojnë një punë apo të eksplorojnë diçka tjetër, po domosdoshmërisht te shkolla e lartë është shumë e mirë. Ë Elvis, Në fakt këtu, jo, këtu gabimi që bëjnë amerikanët zakonisht është që duan të shkojnë te të shkollat, për shembull Harvardin unë se kam larg 45 minuta, po që unë të shkojnë në Harvard duan shumë lek. Edhe normalisht shumë njerëz duan të shkojnë te të shkollat prestigjioze që ku mbarojnë shkollën dalin me $200,000 borxh, ca dalin me $500,000 nëse bën bësh doktor, edhe po me ato lek do duhen 30 vjet i lash. Normalisht ti mund të shkosh në shkollë më të thjeshtë, në fund e fundit ajo diploma është njësoj, mund të jetë njësoj, kështu që jam me iden tënde bashkëgjit, me iden tënde që mund të ketë mënyra të tjera, po jo domosdoshmë të futesh vetëm në borxhe të thella për të marrë shkollën, domethënë. ke shumë të drejtë. Do të flisni pak dhe për punën tënde, ti aktualisht po punon si asistent menaxher në një bank aty në Amerikë. Ke punuar në pozicione të ndryshme pune përpara kësaj. Na trego pak si çfarë punësh ke bërë, si ka qenë për ty të bëje punë ndryshme si emigrant? Po, edhe domethënë si thash kur fillon si emigrant fillon nga zero realisht. Nuk ta thot njëri këtë, nuk është baçe me lule siç ta premtojnë. E fillon nga zero, do fillosh kam bërë disa punë të ndryshme që nga supermarketet te dyqanet elektronike për shitje, një punë që unë e kam pas me qef, që e bëja dhe e zgjidhja bëja kur doja, ishte Uberi, ishte shofer për Uber, domethënë për ata që si Uber është për shërbim taksish, edhe të rinjt si mos e përdorin atë, edhe unë e ndizja nga celulari kur doja, kur s'doja, mbyllja kur doja hapja, nuk si isha me orar fiks. Zakonisht e hape fundjavëve ose në darkë ku mbaroja punën, mund bëja një kështu xhiro në darkës si të ndihesh. Me në fakt që unë isha dhe biqar në atë kohë, kështu që nuk është kisha prokupime të tjera. Sot e kësa dite, koha është vështirë për të gjetë kohën e lirë. Edhe në atë kohë, mendoj se ishte ajo ishte punë që pëlqente se mbante të mistershme. Dhe me thëmë, në hape atë, nuk e di ku të shkoja, nuk e di këtë do merja, edhe nuk e di ku të shkoni mas ta merja. Edhe kjo e bën atë të mistershme, edhe rrjet të takoja shumë njerëz, në fundjavë takoja shumë të rinj, dhe normalisht bisedoja me njerëz të ndryshëm, ca nga ato mund të isha konsulenti tyre psikologjik, se fillonin me hallet e tyre që kishin, ca thjesht kishin turista aty dhe donin të dinin ku të shkonin të hanin gitar, ku mund të shifnin këtë. Ndonjëherë që event të bëhet vetë edhe si DJ, se na vjen një muzikë kështu, na vjen muzika kështu. Ishte se tash ishte interesante. Ndonjëherë qellonte dikush që do të shkonte në aeroport që kishte një takim, mbledhej jam me vonesë, më çon doktor edhe ishte si më vetë opta. Sfida o pranuar. Por si thash në fundit njihe shumë njerëz të ndryshëm edhe duke përmendur të fakti që Amerika është një çik kulturë individualiste, ndryshe nga Shqipëria, edhe njerëzit thjesht donin dikë që ta të flisnin, e ndoshta donin dikë që thjesht ti dëgjonte. Besoj se kjo ishte një punë që më tërhiqte se kishte atë elementin e surprizës, nuk kishte asnjë njësoj,
ndoshta tashi unë punoj në bank edhe paka shumë e di çfarë më pret, por kam zgjedhur të bëj pjesën e bankës që është retail, i themi këtë, në kuptimin që të merrem me njerëzit ditë për ditë, edhe kështu që nuk e di kush do hyjë nga ato tyre, edhe nuk e di çfarë problemi do kem. Po unë jam aty për ta zgjidhur. Nga këtë që ti tregove, më duket sikur e vazhdo ka akoma punën misionare. Po, në një mënyrë puna misionare shumë misionarë përfundojnë në përshitje të ndryshme, sepse do të kërkojnë derë për të shitur produktet e tyre. Duke vënë re Elvis që ti po jeton në Shtetet e Bashkuara, në veri lindjet të Amerikës, a ka ndonjë diferencë, le të flasim në fillim për kishën, sepse e din që kisha në Shqipëri ndoshta mund të jetë pak ndryshe se aty në Amerikë. Çfarë ke parë diçka pozitive te kisha në Shqipëri dhe aty në Angli, në Amerikë, dhe çfarë është ndryshimi midis tyre? Ndryshimi është tani këtu ku jam po kisha është e formuar, normalisht ka disa kunje, tempullin me kemi 1 orë larg që mund të shkojnë në tempull, 2-3 tempull në fakt kur e mendon. Kur shko, po për shkak të mënyrës arsyes gjeografike si është ndarë skunji në këtë zonë ku jam unë kishën e kam i qik larg, domethënë bie të shkoj 40 minuta të dielën për të shkuar në kish. Edhe por kur atje si të shkon atje në kish janë ja 500 veta, edhe nuk bie mundësi të njohësh të gjithë, mund njohësh 1-2-3 familje që bën muhabet diel për diel. Por kjo është ajo ana, mund të them, ana pozitive që ka shumë njerëz dhe duhet vetja i përfshirë, por nga ana tjetër është dhe ana që në Shqipëri unë në lagjin e tretë mund të njihja pothuajse të gjithë, në mos njihje kisha folur një herë. Edhe ka ato kur je i madhe, është ndarë në mënyrë administrative dhe nuk është e njeh shumë, po kjo është diferenca besoj, që nuk e ndjek dot siç mund ta ndjekësh siç ishte në Tiranë për shembull. Po, është e vërtet, nuk është e njëjta, por më fal, është ndryshe, por është pothuajse e njëjta kish. Kudo që ti vete, domethënë aty të njëjta doktrina, të njëjta ordinanca kemi, por ndryshon disi nga kultura, nga njerëzit, siç e shpjegove edhe vet. Unë jam kurioz të di, a pati ndonjë ngjarje specifike që të bëri ty të lëvizje nga Shqipëria dhe të shpëngulesh aty në Amerikë? Jo, unë do të them realisht në Amerikë kam ardhur me anë të llotarisë amerikane, gjë që më bëri emigracion më të lehtë krahasim me çfarë të tjerë së ta përmendim. Ndërkohë unë atkohë mendoja, domethënë se mas i mbarova misionin, unë mbarova misionin 2009-2010 isha. Edhe gjatë atyre 5 vjetëve isha me idenë që mund të bënim diçka për si Shqipëria bëhet, por edhe kisha gjithmonë sfida dhe ishte një moment që duhet zgjidhem midis të shifja një të ardhme pozitive për mua dhe familjen time të ardhme, po të vazhdoja aty dhe me anë të luftës së përditshme dhe në atë moment doli kjo mundësia dhe arritëm të zgjidhja këtë, domethënë nuk është se besoj se ishte diçka që më shtyu më shumë, por mas i farkohe thash shikoj se më mirë po zgjedh një të ardhme të sigurt se sa një të ardhme që nuk e di. Ke bërë mirë dhe me sa duket Perëndia të ka bekuar sepse të ka hapur si thua dyer të mundësitë diku tjetër dhe ti e ke përdorur shumë mirë këtë mundësi sepse ke bërë gjëra si thua të arritshme në jetë edhe të komplimentoj për këto sepse di që si emigrant vet, domethënë nuk është e lehtë në një vend të huaj që të fillosh nga fillimi dhe të arrish aty ku ti je për momentin. Po duke qenë se ti je lëvizur në Shtetet e Bashkuara që në vitin 2015, a ke patur mundësi normalisht të kthesh në Shqipëri dhe çfarë ndryshimesh ke parë ti kur e ke vizituar Shqipërinë? Në fakt kam marrë disa herë, mundohem të vim njërë në vit, njërë 2 vjet të vim në Shqipëri, se duke qenë se prindrit janë atje, shoqëria është atje,
Mundohem të vizitojmë përveçsisht se duke qenë se distanca midis ku jemi ne edhe ku është Europa është çike e madhe dhe normalisht s'mund të shkosh për një fundjavë, por mundohem ta vizitojmë njërin në vit ose njërin në 2 vjet. Edhe besoj se diferenca pa përmendur që trafiku në Tiranë është shtuar shumë, por fakti që njerëzit i japin makinës sikur kanë 7 jetë, do të thënë kur je atje nuk e vëre, por kur jeton jashtë dhe shkon atje, shef njerëzit që jetojnë sikur kanë disa jetë, domethënë nuk është se kur është game over, po më duket se nuk e kuptojmë atje akoma kur jetojmë atje. Edhe por besoj se ka ato kostet e veta në kuptimin që atje ke shoqërinë, familjen dhe koha është më e mirë nga kjo koha që kam unë këtu. Normalisht po, si që përmendet e ti këtu ka mundësinë që unë arrita të krijoj një familje, të blej një shtëpi, se thash, gjërat e cilat tu në kisha shumë vështirë në atë moment atje, edhe nuk po arria do t'ja arria, do të ato që doja. Okej, dhe në të urojmë shumë suksese Elvis në çdo gjë që ju ndërmerrni si familje dhe ti personalisht. Unë doja tani të kalonin në një temë tjetër, në jetën tënde romantike dhe familjare. Na trego pak si ishte, të kujtohet hera parë kur e ke parë bashkëshorten tënde Oneldën? Normalisht ku kam shkuar ishte për herë të parë kam shkuar në Salt Lake City për herë të parë, edhe do shkoja te Ema dhe Besi që Ema kishte ditëlindjen edhe kishte po bënë një fest për ditëlindjen. Edhe kam shkuar atje për herë të parë. Me këtë rast tash po vizitoj dhe Salt Lake City në tempullin se normalisht s'kisha qenë ndonjëherë. Te kjo festa ndodhesh edhe Nelda. Edhe Ema vetë në atë kohë tha, shife këtë gocën se shoqja ime, shoqja ime kështu. Por nuk është se, domethënë thjesht e pa shumë, që ka gocë e mirë, dëshiroj ta njoh më shumë. Kaq ishin ato impresionet e para, nuk është se Do me thënë ju i vini një orë në Amerikë edhe pastaj keni rënë dashuri atje, po si ishte njohja, si rënë dashuri dy shqiptarë që ishin të shpërngulur në Amerikë, besojnë kohë të ndryshme? po, është fakti interesant është që të dy mund kemi qenë në Shqipëri njëjtën kohë, po nuk njiheshim. Edhe besoj se normalisht gjërat erdhën rrjedhshëm në mënyrë normale, edhe në fillim të njohim njëri tjetrin nga ana shoqërore, filluam të njiheshim, edhe ndoshta si thash biseda që kishim me njëri tjetrin rritshin kollaj. Nuk e di nëse ke përshtypjen ndonjëherë kur flet me dikë dhe do të nxjerrësh një te bisede që ta shtysh bisedën sepse s'po di çfarë po flasim më. Në me Onelën biseda rrishin kollaj, mund të rrishin orë të tëra të bëjmë mohabet edhe ndërkohë që do kujtohesh që kisha gjëra të tjera për të bërë. Edhe kjo normalisht erdhi i rrjedhshëm. Është kur e përmend njerëzit kur pyesin si u njoh, si ka mundësi që ju s'njiheni në Shqipëri? Realisht nuk njiheshim në Shqipëri, edhe se mund të njiheshim se Shqipëria nuk është e madhe, duke qenë se ishim pjesë e një kishe, por Zoti e solli në mënyrë tjetër që të njiheshim këtu. Më pëlqen kjo pjesa e jetës tënde. Ti në biografi unë lexova që ti the që, më thënë ti na ke thënë që bekimi më i madh i jetës tënde është familja jote, bashkëshortja, djali, por para se ajo të bësh bashkëshortja jote, nuk e di sa të zhdashur ty kohë që t'ja mbushje mendjen që ishe person i dur, si ja mbushje mendjen, si i propozove. Kjo ka qenë interesante se ishte koha Covidit atëherë. Në fakt ne kishim prerë biletat për atë verë që të shkonim në Shqipëri, të njihnim familjet. Normalisht njiheshim familjet dhe gjithë procedurat tradicionale shqiptare. Por për shkak se bota u mbyll ne nuk çdo gjë u anullua. Në atë kohë unë i kërkova të isha shoqëri të bashkë për familjarëve të saj, familjarëve të mi. Do bëja një video që për secili do mbante një shkronjë letër në dorë. Edhe në çdo shkronjë ishte fjalia do të martohesh ti me mua. Edhe mend
Fationi ishte ai që më ndihmoi në realizimin, ndërkohë që se ata ishin në Shqipëri, do ishin mbledhur gjitha fotot, nuk isha këtej, nuk lëviznin dot. Edhe masi i bë realizimin, gjitha u bën në video, i thash hajde të shohim të filmin, ka dalë film i ri, edhe do filloi se kështu ishte fillonte gjasht kur ishte me trial filmi aty, edhe pas jepet kjo, ndërkohë që del gjithë fjalia aty, edhe ula unë i gjujnë, normalisht, edhe bëra propozimin, edhe tha po. Kështu që nuk ishte aq e vështirë nga ana ime, për realizimi me atë, se desh çik punë që të bësh e realizimin. Edhe mbas asaj jetojmë të jetë të lumtur së bashku sot e kësaj dite. Shumë bukur. Nuk mendoj që ka qenë e vështirë sepse ti je një djalë shumë i mirë dhe më sa na fole për të që të ka shtyr, përderisa është bashkëshortja jote, jam e sigurt që ajo është shumë e mirë, por që të shtyn gjithmonë që ti të nxitesh për të përmirësuar, si të vazhdosh shkollën dhe të përmirësohesh në jetën tënde, padyshim që ajo është një thesar për të. Elvis, doja të dija si ka qenë për ju të dy që njëkohësisht jeni dhe prindër, a përpiqeni ju si bashkëshortë dhe prindër që të mbani gjallë disa nga traditat shqiptare, sepse normalisht jeni në Amerikë, një vend tjetër, a është e vështirë për ju që se arrin ta bëni këtë? Nuk është e vështirë për ne sepse jemi të dy shqiptarë, kështu që normalisht nuk mund të themi që mbajmë gjitha traditat shqiptare, por realisht po të shofësh të më thënë këtë foto nga dasma jon, edhe dasma qelloi që u deshur ta bënin pa njerëz sepse ishte Covidi, kështu që kanë qenë një dasëm pa kosto, po ta themi kështu në këtë koncept, por mundohemi të bëjmë disa nga traditat, realisht edhe thash familjarët tanë nga Shqipëria, por jo të gjitha, gjithashtu ka disa tradita që ndoshta janë më të thella që ne thjesht ndoshta nuk i dimë, nuk i kujtojmë, ti mbajmë ato tradita. Po është pak do të thoshe interesante sepse ju jeni shqiptar që jetoni në një vend të huaj, ndërsa për ata që për shembull janë martuar me një të huaj dhe jetojnë në një vend të huaj, ndoshta është pak ndryshe. A keni pa ndoshta ndonjë sfidë që ju të përshtateshit që të dy si shqiptarë në një shtet të huaj? Po edhe jo në kuptimin se këtu në Massachusetts ka një komunitet të madh shqiptarësh, domethënë mund të shkojmë në një qytet çik më gjysore që këtu, është një komunitet i madh shqiptarësh aty, në fakt gjendet produkte shqiptare, por je puna të djathi e këto të tjera. Por realisht ne mund të kemi pasur këto diferencat se Onelda kam gati 20 vjet këtu, kështu që ka ardhur sikur ishte vogël në Amerikë. Pavarësisht se shqiptarë që e kanë mbajtur traditat, po ka ardhur që këtu dhe mund kemi pa se këto mos keq kuptimin, sa gjëra që unë kam dashur t'i bëj, po nuk ka qenë sepse kur ke këtu një farë kohë gjatë dhe do ti adoptohesh me stilin e jetesës këtu. Më vetë shefi që jeni i përshtatur që të dy, sepse kjo ka shumë vlerë. Doja që të dinim për ata që na dëgjojnë, Elvis, çfarë bën ti në kohën tënde të lirë? A ke ndonjë hobi, ndonjë diçka që të pëlqen të bësh në kohën e lirë? Realisht koha ime e lirë është zë me çunin, në moment që dal nga puna, sa po hyr në shtëpi, dedi, nuk ka më kohë lirë, por kur më gjendet koha, realisht mendojmë të merrem me ndonjë sport të vogël, ku mund blidhen disa shqiptarë që mund të luajnë. U bë kohë fakt që s'kena luajtur calcetto, tash në fakt po të filloj do merret fryma. Por pjesë tjetër të kam vërej që tash duke qenë një kohë punosha aty punë, tash bëj punën time dhe kam një biznes të vogël personal që merret me e-commerce, me shitje blerë online. Normalisht unë porsis mall nga Kina dhe shes këtu në Amerikë. Që kjo është mund të jetë hobi ose puna ime e dytë që sigurojnë disa të ardhurat ekstra.
edhe në fundjavë pasaj e gjej veten duke rregulluar gjëra nëpër shtëpi. Nga një që ka punë zyre, pastaj tu bë gjëra të ndryshme nëpër shtëpi që s'mendonte me smarrin të mjeshtë do i bëja ndonjëherë, po ja dhe tash kush ka nevojë ndihmoj nëpër shtëpi, jam i kaq. Sa duke po e shfrytëzon kohën në maksimum edhe me gjëra shumë të mira të vlefshme, patjetër. Përmendë futbollin e sidomos domethënë shqiptarët janë shumë të pasionuar ndaj sportit të futbollit. A ke ndonjë skuadër të preferuar? Tash edhe në tifon me skuadrat italiane, kem pas një debulesë normalisht për Juventusin në këtë rast. Këto kanë qenë skuadra unë realisht ku kam qenë në mision, kam shërbyer edhe në Torino, edhe në Torino aty pata mundësinë që të shkoja edhe te stadiumi ku bëshin ndeshjet, edhe se nuk na leni të shihnim ndeshjet si misionar, po pata mundësi të isha aty vërdall, domethënë në Torino vetë. Po Juventusi ka qenë gjithmonë një nga ato skuadra që ka pas ndjekur, sot e kësaj dite për shkak të orarit nuk mund ta ndjek në ndeshje se oraret kur ato jepen ndeshje unë jam punë, po shohim të problemet në YouTube. Shumë bukur. Jo, të them të drejtën që sporti në përgjithësi është një gjë shumë e bukur sepse të jep kënaqësi, por edhe të largon nga ajo monotonia e jetës, nga stresi, nga punët e shumta që ne kemi, edhe është një gjë shumë e bukur. Për sa kohë domethënë që si thua të jetë sport i kënaqshëm, paqësor, kjo do ishte gjë shumë e bukur. Pa ty në Amerikë, se di që në Amerikë nuk është se janë shumë të afënsuar ndaj futbollit europian, po a ke ndonjë dëshirë në një sport amerikan që ke mësuar? Realisht jo, se kam pas s'kam pa këtu ka filluar futbolli amerikan të marrë një përpjekje të madhe. Në fakt dhe çunën kemi filluar ta çojmë te janë të moshës ti, domethënë që bëjnë futboll, po nga që ka shumë të huaj të ardhur normalisht, edhe nga mos nga Europa për Amerika Latine dhe të gjithë luajnë futbollin tradicional që njohim ne, edhe kështu që kam pas mundësi ta ndjek dhe këtu. Sporte tjera kam ndjekur futbollin amerikan, në zonën ku jam unë është shumë i zhvilluar futbolli amerikan, si dhe basketbolli për Boston Celtics, kështu që këto i kam ndjekur, por gjithmonë nuk kam qenë shumë i pasionuar sa kur shef futbollin europian. Edhe në fakt vitin tjetër bëhet Kupa e Botës këtu në Amerikë. Një nga qytetet është tu afër meje, që tani po shohim bileta për 2026 që të shkojmë shohim ndeshjet atje. Sa me fat që e aty, domethënë, sa ne mezi po presim që ndoshta mund të vinë të shohim ndeshjen. Mirë. Po mbaroj të folur. Të shkojmë nga televizori. Elvis, unë në foto më pëlqeu shumë se pas që kishe pasur mundësi që ti të vizitoj një vend shumë veçantë si Palmira. Është vendi ku profeti Joseph Smith mori zbulesën në Korenë e Shenjtë, po janë gjetur edhe fletët e arta të librit Mormonit, është për përftimi i librit Mormonit. Si ishte kjo eksperiencë për ty? Se unë personalisht kam shumë qejf të shkoj atje, besoj shumë njerëz të tjerë. Na trego pak si ishte. Po, në fakt ishte një eksperiencë shumë e bukur duke qenë se jetojnë në verilindje, siç përmendi Gjoni, këtu ka mundësi ka pas shkuar edhe te vendlindja e Joseph Smithit, edhe plus Palmara që ishte një 5 orë me makinë si distancë, nuk ishte shumë e madhe, edhe ishte gjithçka shumë e bukur, shifja dhe shtëpinë origjinale ku ka pas jetuar Joseph Smithi. Kisha ka arritur të mbaj atë shtëpinë, atë gjendje, edhe të shifja ku ishte jetuar, ku ishte fjetur, edhe më pas vendi i shenjtë që ishte bërë siç po shihni nga video Sacred Grove, edhe vendi i shenjtë ku Joseph Smithi, ky vend ishte mund të një 10 minuta nga shtëpia e tij në këmbë, edhe aty ishte diçka shumë e bukur, po ta projektoj vetë, domethënë këtu ka ecur dhe në plus
patë mundësinë të shikonim edhe të shkonim edhe brenda në qytet. Shtëpia e tij ishte në periferi, në brenda qytet mund të shifje ato katër kisha të mëdha që Joseph Smith i flet, edhe ishin katër kisha të mëdha dhe mund shifje domethënë ndryshimi edhe për çka ai fliste që gjithkohës është ndryshe kur e dëgjon, por ndryshe kur e përjeton vetëm aty edhe aty ishte edhe ku ishte bërë libri Mormonit, edhe tregon historinë se si zhvillosën këto fletët nga lart poshtë, si përktheheshin. Ishte ftoi njerëzit domethënë që të shkojnë ta shohin se ndoshta sot kësaj dite me anë të teknologjisë, shtypshkronjave të gjitha po një kohë nuk ishte kaq i lehtë. Edhe sa punë është bërë që ky libër na vi sot e kësaj dite këtu në dorët tona. Edhe jam i njohës kishës në që i ka mbajtur ato vende, kështu që ne ta vlerësojmë më shumë atë çka është bërë. Po padyshim, po mendoja tash që do ta vej kështu si New Year resolution, të jetë nga qëllimi që të shkoj ta vizitoj. Edhe ka dhe një tempull atje, kështu që mund të vësh qëllim që të shkosh te tempulli atje, ndërkohë viziton këto vende. Po, jo, shumë bukur. Të jesh, domethënë, në këto vende ne i konsiderojmë historike, vendet e shenjta për besimin ton, për kishën ton, është një gjë shumë e bukur, edhe mund të them që jam me fat që e ke patur këtë mundësinë. Unë e kam me plan që vitin tjetër të shkoj në Amerikë që ta vizitoj disa vende historike, edhe mezi po pres të kem atë eksperiencën. Po shumë faleminderit që i ndave me ne, sepse na arrit edhe ndoshta besimin këto gjëra të bukura që jo si të themi si shembull për të na arritur besimin, por për të na konfirmuar ato që ne i dim që janë të vërteta. Kështu që faleminderit për këtë gjë. Para se ne ta mbyllim me pyetjen e fundit, Elvis, unë doja thjesht që të pyesja tani me anë të udhëtimit tën nga Shqipëria në Amerikë edhe duke u sistemuar, u vendosur aty, a ka ndonjë gjë që ti ndoshta do të ndryshoje nga udhëtimi jot, dhe në qoftë se jo, pse nuk do të ndryshoje asgjë? Je bukur. Realisht nuk besoj se do ndryshoj asgjë, sepse janë pikërisht janë disa vendime në jetë që u morën që mësonën këtu, edhe momenti ku ndodhem është një moment i përsosur në jetën time, edhe jam pikërisht do thoja që Zoti ka një plan për ne, po është në dorën tonë që ta zgjedhim atë plan apo jo. Se ndoshta Zoti ka një plan për ju të gjithë, edhe po secili mund zgjidhet, unë mos zgjidhet që të refuzoj Amerikën, edhe ndoshta Zoti kishte për plan që unë takoj Onelën në mënyrë tjetër, por ndoshta si thash atë ditë kur unë do shkoja në Salt Lake City, unë s'ka qenë si në Salt Lake City dhe ishte hera e parë, do thoja vetëm po herën e dytë që shkova në Salt Lake City ishte për martesë në tempull, por nuk do ndryshoja gjë realisht sepse ishin disa situata, edhe mision në më ishka mësuar, një gjë që më mësuar në mision ishte zgjedhja e lirë. Si person, ne duam që t'jam më mirë, për shembull, nëse unë kam parë një film bukur, se kam provuar një ushqim mirë, them Gjoni, provoj këtë, shifre këtë se shumë i bukur, s'ke për të zgënjur. Po nga ana tjetër, unë do të lidh atë ty që ti ndoshta nuk pëlqen, ndoshta nuk je duhet ta zgjedhësh vetë, domethënë ajo që ti duhet kjo zgjedhje e lirë është plani është aty, por jemi ne që duhet ta zgjedhim planin e Zotit. Edhe besoj se gjërat kanë shkuar siç donte Zoti shkonin, me të mirë tek këqija të veta, normalisht ka qenë, si thosh, ka pas ato gungat e vetë rruga, ka pas momente dëshpërimi, momente i drejtë, po në përgjithësi ka qenë momente të bukura ato. Na vjen mirë këtë. Më bëri përshtypje që fole për gungat dhe Elvis, jam shumë kurioze të pyes çfarë bën ti në kohrat kur ka gunga gjatë rrugës dhe kur besimi në Jezu Krisht ndoshta lëkundet për shkak të sfidave apo sprovave të ndryshme. Ndryshe nga njerëzit që mund besojnë, nuk se bëj diçka shumë të madhe, lutem, lexoj, shkoj në kish, në këtë flas me gruan time që falë Zotit është një ditë besim,
por gjërat të thjeshta normale, të arrisht gjëra jashtë normales, domethënë që të kapërcesh ato sfidat e përditshme. Gjërat të vogla e bëjnë diferencën. Kështu. Edhe nuk mendoj që janë aq shumë të vogla, më thënë ti drejtohesh te Zoti, lutesh, flet me njeriu e duhur si bashkëshortja jote edhe janë gjëra shumë të mira. Elvis, kemi ardhur në fund bashkëbisedimit tonë dhe unë do të bëj atë pyetje speciale që ne kemi për çdo të ftuar. Na trego pak se çfarë do të thotë për ty që ti je një shenjtar i ditëve të mëvonshme. Besoj se të qenë një shenjtar i ditëve të mëvonshme është një stil jetese. Besoj se, domethënë, është ndoshta sot e kësaj dite ne mundohemi të gjejmë atë lumturinë ose atë gëzimin e momentit, po duke qenë shenjtar i ditëve të mëvonshme, lumturia vjen, nuk është e menjëhershme, nganjëherë ti do thuash pse po ndodhin këto gjëra mua, po duke pasur këtë stil jetese deri ti kapërcesh ato momente më kollaj. Edhe besoj se me anë të planit të shpëtimit, duke besuar që Zoti do bëj më të mirën, që edhe kjo ditë e zezë do kalojë, do dali drita në fund tunelit, por duke ndenjur në këto vende të shenjta, siç mundësisht ishte një nga ato planet për FSY-n, duke ndenjur në vende të shenjta, ne arrim të jemi një shenjtar ditë më vonshme. Ndoshta mund të bëjmë krahasim të shkurtër, si thash çunim, mundohet si t'ja hedhi në kuptimin që nëse ai ka për orar gjumësh në orën 9, ai mundohet si ta çojë në 9:05, 9:10, si që të gjej mënyra që të mos t'i bëj atë që duhet bëj. Edhe do të përdorja këtë krahasim në kuptimin me jetën tonë që ndonjëherë ne mundohemi të shtyjmë ato limitet, edhe të shtyjmë si ne t'ja hedhim, por besoj ndoshta do ishte më mirë si ne t'ja hedhim botës në kuptim që të shtyhemi më shumë të shtyhemi drejt gjërave të mira dhe gjërave që janë në vlerë, domethënë. Por duke mbajtur stil jetese si shenjtar ditë më vonshme, ajo na bën që në fundit të mja dolë. Tjetër më mendoj që ti i ke këto bekime sepse e ke mbajtur këtë stil jetese kaq të mirë dhe Elvis, jam vërtet shumë e lumtur që të patëm këtë bashkëbisedim. Jam e lumtur që pas kaq shumë vitesh po të shikoj dhe që jeta jote ka kaq shumë bekime. Përgëzoj që e mban akoma atë humorin tënd, ke një humor shumë të lezetshëm edhe që je njëri kaq i mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit e juve. Po unë thjesht do të shtoja që ka qenë kënaqësi. E di që Nida ishte shumë emocionuar që ti ishe këtu në podcast, por nga që nuk i njiheshim shumë së bashku, unë vërtet kisha nevojë për këtë bashkëbisedim që të njihja pak ty tani, domethënë çfarë të ka ndodhur me rrugtimin dhe ajo që unë kuptova, nuk e di nëse jam gabim apo jo, është që Perëndia ty të ka çuar në një vend të bekuar, por ti ke shkuar, domethënë edhe je zbatuar si thua urdhërimeve të Perëndis. Është ajo himni i famshëm që ne kemi, që do të shkoj atje ku ti do që unë të shkoj. Edhe jam shumë i lumtur që ke vajtur aty, ke krijuar një familje të bukur dhe një jetë të denjë, të themeluar në Ungjil, dhe shumë faleminderit për shembullin që ti je për shenjtorët aty që ti jeton, por sidomos edhe për shqiptarët që të shikojnë edhe me mall presin që ti të kthesh. Kështu që faleminderit Elvis për këtë intervistë. Kënaqësi ishte edhe imja dhe shpresoj të bëjnë të fala gjithë shenjtorëve shqiptar që na shohin dhe që kam pas mundësi të pjesëmarrë me ta në kish. Patjetër. Mirë, ne të falenderojmë Elvis dhe falenderojmë gjithë ata që na ndoqën sot në këtë episod të 53 të podcastit Shenjtorët e Shqipërisë. Falenderojmë gjithashtu dhe skuadrën tonë për mbështetjen në realizimin e këtij episodi. Nëse ju doni të merrni pjesë në këtë podcast siç mori pjesë edhe Elvisi sot, ju lutem na dërgoni një mesazh në rrjetet tona sociale, gjithashtu dhe në emailin tonë sheshpodcast24@gmail.com. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru takoshim javën tjetër me një të ftuar të ri. Mirupafshim. Mirupafshim.